Dalin detajet të reja nga ekzekutimi mafioz që ndodhi mbrëmjen e djeshme në zonën e komunës së Parisit, ku mbeti I vrar Hekuran Billa. Sipas hetuesve, autorët kanë ndjekur viktimën me një makinë tip Benz dhe në momentin që janë pozicionuar paralelisht me 40 vjeçarin, e kanë qelluar me një armë zjarri tip MP5 me silenciator me 11 plumba, duke e lënë të vdekur. Ndërkohë, makina e autorëve, e cila u gjetë djegur në fshatin Peze Vogël, rezultoi e vjedhur në Kukës, ndërsa targat I përkisnin një makine tjetër të vjedhur në Laç. Policia beson se bëhet fjalë për vrasës me pagesë, pasi skema e krimit ka qenë e përgatitur me kujdes nga persona profesionist. Ndërkaq janë mbledhur dëshmitë dhe pamjet e kamerave të sigurisë për të identifikuar autorët. Hekuran Billa, I njohur ndryshe si Herland Bilali, është një emër I njohur për drejtësinë angleze dhe atë shqiptare. Ai u dënua me burgim të përjetshëm në Britani për vrasjen e Prel Markut në vitin 2006. Por pas arrestimit në Shqipëri ai mundi të përfitojë disa ulje dënimi, derisa më në fund u la I lirë.